Dhe me qëra fjala, fëtë në studio, për e të parë, zënja zotrin, ora është 22, 20 minuta, a i dori me mua dhe pak pas orës 11, sepse në fakt duhet vinde me herët, mo, Iva, Muqi e këto na hutuan pak. Seks, seks, eros, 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 hutohet njeri ju, po. Jo se kjo i do vitani nuk ka seks dhe eros, ka shumë. Po e ka të përzirë me dram, po po, sigurisht, jeta e ti është, është e bukur, po është dramatike, shumë dramatike, shumë. Për e të parë në jetën e ti, a i vjen në këtë studio, në këto 15 vjetë emision, a i jeton në Boston, në Amerikë, vjen sonte për e të parë, për të folur pak, sigurisht, sepse me atë mund të flasësh me netë të tëra, në do flasim pak sonte, për jetën dhe dramën e ti. Në për media pash, që ishe botuar dje dhe sot më duket, po sot, dosja e sigurimit. A i erdi nga Amerika, shkoj dhe të roqit dosin e sigurimit dhe pa cilit janë njerëzit që e kanë spionuar. A të vetë, dhe babajnë e ti, babajnë e ti cili bëri burg 4 vjetë, doli nga burgu shqyrzotit nuk e vrau, sistemi dhe regjimi asaj kohës, e asaj kohë, por merë vesh që ka qënë dhe vetë i përgjuar personajsh do vitani në studio. Përgjimi ka vazhduar dhe në viti në thenjë, ndërkua i kështë i kur në Amerikë, fëtë në studio pa në burko, një personajsh të pazakont, kontravers, kjerë pasere së shmirë me vetën, në fakt s'ka faj, për jetën që ka kaluar. Ilir dhe Maliaj, alias Syqi! Ilir dhe Maliaj, alias Syqi, si që njofin gjithë shoqëria dhe gjithë njerëzit e afër të flasin Syqi shkurt. Ilir dhe Maliaj, falënderi që pranove të vishë të studion ti me Ilir. Në fakt, jeta jote ka për më shumë se 20 e... Sa u bërë, 27 vjetë, 28? 28 bëhen korrik. Jeta jote në fakt është një jetë e re, duke filluar to 28 vjetë e fundit, se ti nuk jeton në Shqipëri, për jeton në Boston, ose të patën jeton në Amerikë, se në Boston jeton tani. Ne, kam jetu në disa vënde tani. Disa vënde. Le të themi që ke ndruar 3 granë jetën tënde që nga vitin 90 e këte i lirë. O kjo nuk ka asgjë të keqe, tani jeton me dashurinë e jetës tënde, është gjysma jote, e thua. Është një shqiptare, dy tjera për para nuk kanë qenë shqiptare. Ja. Kanë qenë të huaja. Pa. Dhe kur më thesën nga ishin, të thënë drejtën mua më intrigoj shumë, thash vetëm mos, s'kam pas dhe unë asnjëherë marrëdhënie me një koreano jugore, për shumë. Komendon tani që Korea e Jugut dhe Korea e Veriut janë më aktuale se kur Trumpi do takohet me të, thënë Iliri ka njohur një koreano jugore, plak. E, do t'jesh nga shqiptarët e rrall, që ka pas marrëdhënie me një... Me një femër nga Korea e Jugut, Iliri. Unë di që ka dhe një tjetër. Po, më janë dy. Po janë ka aziatike, po jo koreane e ka kineze. E, brava, nuk ka e. Koreane nuk thot asgjë. Kinezët janë miliard, nuk na thon asgjë kineze. Koreane ju go. Nuk po them po ta kishe koreane veriore të ishte perë. Jo, nuk do. Nuk jo? Mundesha. Jo, do mundesha jo për do më si mentalitet, se nuk mund një që vinde nga vende komuniste. Mendon se do ishte. Ta me koreane veriore. Se bukur shumë është. Jo, ata janë treguese, ishte treguese shumë. Nuk po merrej me të dytën Ilir, ajo ka qenë nga Lituania, gjë që ndodh apo jo. Ja, e para është interesante dhe e fundit që është shqiptare, moza që po na shef të momentin. Po, dhe e fundit, kjo e the mirë. E thash mirë apo jo? Po, kjo është. E fundit se ka marrë vesh që ti e do aq shumë mozën, sa që tani mendon që jeta pa të do ishte e pamundur apo jo. Është gjysma ime. Gjysma jote. Këtë më the pra kur folëm bashkë. Po. Ilir dhe Maliaj në fakt sonte ne jemi këtu për të bërë një udhtim. Unë e kuptoj që ne mund të flisim pafund, por do bëj një udhtim të shpejtë në jetën tënde Ilir. Por të ndaluar pasaj në dy stacione, le të konsiderojmë si një tren që ecën dhe ndalon në dy stacione. Në fakt, njëri stacioni kryesor është drama e jetës tënde, që ndodhte kur ti ishe 17 vjeç i lirë, ishte regjimi i Enver Hoxhës, fiks momenti kur babai jot futet në burg. Ishte viti 1970. 11 mars 1975. Por që ndodhte para se të vinte kjo dramë për Ilir dhe Maliaj? Në fakt, Ilir, ti këtë moment e i po flasim, një 56 vjeç. Na, jam 28 plus 8, në shtator 28. 6 jetë atëre? Jam 28, shtator 28, bë 28, plus 32. Që janë 6 jetë? 6 jetë, shtator. 6 jetë vjeç, unë të ula pak gabimisht. Je 6 jetë vjeç, Ilir. Falenderit. Dhe ke lindur në Tiranë. Në Tiranë.
Babai dhe mamaja jote Ilir, babai në fakt ishte punonjës i Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ha? Dega kundër zbulim. Ja, zbulim kundër zbulim. Zbulim kundër zbulim, por për... Për jashtë. Për jashtë. Mamaja punonte në shifshonjën Gutenberg, shifshonjë që i bje mbrapa shtëpisë me gjethe, aty ku e pa dhe ytat për herë të parë. Për herë të parë. Tu mos u lodh plak se refejon jetën tënde. Okay. Ndrysh nga gjithë emisione ku personazhe shkojnë dhe herë pas here mund të refejnë ndonjë gjë, këtu ja mund që refej. E ma bëbë më të letë, mu se jenë dhe i lotë. Në fakt, syç, im, baba i jotë punon të tek shpia me gjethe dhe zyre e ti ishte nga pjesa e prapme, që a i shikon të shifshkon një Gutenberg ku punon të mama i jotë. Po flasim para të lindje ti e kjo histori. Pa, sigurisht. Një ditë mama i jotë delë të marqumshin, që vinë dhe përpunojnë si të shifshkonjës, dhe baba i jotë qëllon dritare dhe e shikon atë femër të bukur, që do bëjmë më pas gruaja e ti dhe nëna jote, mamaja jote Ilir. Fakt. Nga ai moment i parë, shikimi i babait tënd nuk ju nda më asaj gruaje. Ja. Dhe janë këta dy që po shohim tani në ekran. Pa. Ai është Binaku. Binaku është një, nuk është gjithë tjetër verse, një shkurtim fare i vogël i fjalës binjak. Binaku. Pa. Ka lindur dy vëllezër. Në origjinë nga Tropoja. Pa. Mamaja jote është Tiranës e vjetër. Dem baba dem Tiranë. Me emrin? Me emrin Naile Belba. Naile. Nailia që në këto momente është 85 vjeç, është gjallë dhe që jeton këtu, nuk e di nëse na shikon Naile. Jam me çunin taktun në studio, po kënaqemi Naile. A? Do mbiemi Nailes, mbiemi në sajt, Belba. A? Belba. Belba. Tiranës e vjetër, se janë Tiranës e vjetër ne këto gocë vande pyesin. Në fakt Ilir, ti ke vetëm një vlla, Arbenin, Arben. Ai është më i vogël se ty dhe jeton në Gjermani. Në Gjermani që prej vitit 90 dhe ai se i kët bashkë. Bashkë. Në ambasadën gjermane. Po. Në fakt fëmia jote dhe në moshën 10 vjeç ka qenë një fëmijë e lumtur, Ilir, le ta themi apo jo, asgjë s'mungonte, babai me punë të mirë, mama. Vetë fëmia është e lumtur. Jo, po ka pas dhe njerëz tjerë që kaluan i fëmijë të tmesh. Ja, un kisha kushtet don. Ti kishe qef që të fshihesh, atëherë vinin pritit minis dhe ti rije nga gjysha apo jo? Mos gaboj. Rrjet e nondaja që është. E nondaja, po. Dhe ti fshehesh kur vinin pritë, si gjithë kalamajt që zonit ikin nga gjyshet apo. Dashuria e gjysheve është e papar, sidomos e nondajave të Tiranës. Në fakt loja jote e preferuar në moshën 10 vjeç ka qenë futbolli, si shumë kalamajt e asaj kohe. Marrëdhënia jote me babain, me Binakun Ilir në adoleshencën tënde, në fakt ka munguar sepse fiks në momentin kur ti ishe vërtet, po themi në zemër të adoleshencës, ai u fut në burg. Po. E vetëmja marrëdhënie, i vetëmi raport i yti me babain tënd Ilir Demalia, ishin takimet një orëshe në burg 2 vjetët e para, se pasaj ti nuk shkove dot madje, sepse duhet shkoje në ushtar. Dhe nuk e pe 2 vjetë e tjera babain. Ja, nuk pa dhe si takim. Këtu ka, që se mund një me gjë, gjatë këtyre 2 vjetëve që isha në ushtar, gjyshja dhe më nëna e babajt, që i qonte para pensionin e vetë babajt, babaj ma qonë të më ushtarë. A urdo. Dhe kujdes qërë, le të gamë. Fiks i lirë, fiks në atë moment, në moshë, në vitin 1975, në 11 mars të 1975, ndodhte drama jote parë në jetë. Nuk mund të e imagjinoje dot që baba i jot do binte brenda. A atje ti thua, ishte momenti më i vështirë, timi sepse në shkollë më shifnin si lebroz. Çani armiku i partisë. Çani njerëzit të tritë dhe nuk e kuptojnë edhe s'kam se ta kuptojnë. Sot këto por ato që kanë jetuar atko. Për ata po flasim. Po ato që kanë. Po edhe rinj që jetojnë tani gjithsesi bën kurioz. Mos i nervoso. Po, ato që kanë jetuar atko, domethënë të Sofi një majtë ti për Ilirin të kishe një prind të arrestuar për agitacion e propagand, i ishte akuzë asherë, dhe aqë më tepër që i ma atë ishte dhe një funksion që të ishte në zë agent, shërbimeve të huja, do në ishe që barojshe jo vetëm nga njerëzit e lagjes, apo edhe nga njerëzit e afer, të largoheshin, edhe fisi, edhe kushurit. Por,
neve na kanë ndetur shumë afër gjyshja, do më në ndaja, edhe nëna babajt, që i shkonë të babajt në burgë. Pra, se thuash, dy njerëzit që... Pa, këta. Ma afrë ka që nënë daja që ti e qua gjyshja, edhe, pra, dy... Nëna babajt, dy nënat. Janë dy nënat. Dy nënat, nëna e, do më nënë, gjyshja, nëna nënës dhe nëna babajt. Ti e le këtu, unë e kuptes se ti e indjeshëm tani dhe e gati, sytik e gati për të... Ja. Për me lotë, unë e unë në shofë, po... Më të rego të lutem, cili ishte reagimi parë kur ti shkove në shkollë, ditët që babaj, sa për këshin futë brënda? Si përstohë në shkollë? Ashtë një shpartalim, që në... Ti i bjetë ishte në gjimnazë në atë moment? Pa, një vitë parë, në vitë parë. Ashtë i shpartaluar, komplet, dhe më thënë lërgoj shumë... Sa të thënë shokët, i mbalë mund? Unë... Që do thëshin? Që do thëshin, shifshin, kështu dhe... Që nga i moment, dhe më thënë... Një sedër e smurë e asaj kohë, që nuk dërësha, kjo ka qenë natyra ime, dhe më që pak kapriciozë është dhe... U lërgova dhe nuk pranova shkrybëm, pas taj filloj jeta që më qonë në gurore, me hapë tokat nga Sauku, pas taj në shtri, në gjenja. Dhejnë moshe 25 vjeqë, dhe më dhe ka qenë një jetë te i për e vështirë për mu. Po ti arrite që ta... Më shumë se ishte vështirësia fizike, që nështë ajo, që ti e ndjenë vetën... Dhuna psikologike. Dhuna psikologike që kënë në gjithë ambjentet... Sot pashtë e panorama, ti kështë e botuar një intervjistë atje, po flisje, apo dhjem duket? Sot. Sot. Dhe mes tjereve që më bëri përshtypje e lirë në fakt, ishte momenti kur ti të regoje se si të kapon tre vetat sigurimit, dy ishin sigurimit duket njëri duket i partijë. Tre sigurimit. Tre sigurimit. Të kapën, ti po vijen nga puna, sepse punojen... Ishte viti, qa viti? Ishte viti 88. Ka qenë data 5 shkurt 1988. 5 shkurt, pra dimër. Ja, ledi ndërko po të regonë fashikujt e dosjes që ti ke marë, e dosjes sigurimi, ku ti ishe indjekur 2A, e ke dhe këtu me vete. Më në fundi more, i lirë pas 28 vjetës, apo jo, këto dosje. Unë... A është në intereson të themë është kjo, 3 ditë, në hotel Arbëria. Pa. Të futën ati ishte fundjavë? Ishte fundjavë. Ne vinim nga shërbimi, ishte dite premte. Ata të kapën në rrugë, fakt, mua për televizionin shqiptar? Aha. Jo, televizionin... Jo. Ishte edhe Tirana vjetër. Ke rruga Kavajës. A, dakord, më fakt. Rruga, dëmën... Aty unë dilësha nga mrapa Ministrisë Arsimit, të është akoma dhe shkëshë përshkuashti. Ishte një gjip, ishte një tip gjipi. Jo, nuk, tashi, atërë edhe mu më duke habishme, do më nënë, ko e dishin ato që... Sa vishë ti në ato? Isha 20... do më nënë, 29 vjeqë. 29 vjeqë dhe përnë e në kino studi në ato? Pa, përnë, do më nënë, mas 85-ës, në 85-ës, kërë i matë, 84-ën i matë mori pa fajsin, unë fillova punë kino studia, në nartë 85-ës. Edhe... Normalisht takova një mikun tim që ka qenë Gavrosh Levonja. Ja, le, një minut vetëm të bëjnë pas. Edhe, kur unë marrë rrugën për të shku, dhe në rruga uranë, kontë uranë që uatë ajo, sa aty ku ka qenë Arët Tiranë vetër, të tre persona dalin dhe një arë që ishte parkuar anësh rrugës. Momentin e parë, i pash, ato një eshin, njërës dhe sigurimit, nuk një fshas një për tyre, jemi sigurimi shtetit. Dhe ti atje të regon të intervisa që i ledzova, për pak bërë e shurë në brek plak. Qani, frika është normale ke njëri. I kishma dhe mua kjo më përqio, vla. Që ti nuk e heroj. Dhe, jo, unë një nga arsye që du të trajtoj këtë tem, është sepse ne nuk duhet të trajtojmë në nota heroizmi, sepse heroizmi është gjë tjetër. Unë më të japë dhe shembë heroizmi, që kanë bërë njërzit. Ne, unë personalisht, ne, unë flitë, që a kisha një kuraje... A të frikë o plakë, a këtu këtu... Në atë moment, frikë, unë thashtë e mbarovë, ma. Kur thanë që jemi sigurimi shtetë, pas e kërëm futën, në telë dhe më thanë që jenë pozita armiksore me partinë shtetë... Që do futësh në burgë tjerë? Po, aty më shkun lotë. A ti t'ikë në lotë? Po. Po, mosë largoni, se rëthimi vazhdojmë, pas pak e, pas pak të zëmë ljetë. Arimi në brama toksori, i rikjer, jemi live në të pëtre pjesë të tre gjemi në tonë në zonë e liu. 659 sezonit, 59, këtu në klam. Me sponsorin tonë general, My Fixerave, Qaim, i papa. Qaim, Qaim, këtod nga Rauf, këmë një qire qara u teka, më spini vera.
ka shi edhe ndryshme. Çaj më trendy i momentit, ju bëve ju trendy. Majti e keni gjithandaj egër, gjithandaj një super lokale. Sofia, Sofia, asë ndërë në Sofia që dyqet në të zezë a zionde. Alessio, Alessio, baristi, ish, që këpërra shkollë e baristi, Abbas, në në që rasën, majti, vijet që rima të tashë në tërë kontarizuar, që i e në gjyë të emisioni me gjyëllat edhe muzika që a i luan gjithë të prende live, nga ora 9 darë dhe dhe në ora 1.5 natë. Edhe me mikun tua dhe timin bashkë, pa cilin se kënë dhëtë me Derkusi Osho. Derkusi Osho i papar. Me nëson të Ilir Demalia, alias Syqi, njeriu që ka pa vuajtje të papara me sy, po shqyqyr që rgjallë, mund të mos ishte, po mund të mos ishte. Erdi sonde, dhe në përbim një urtim në jetën e ti, në fakt, 60 vjeç, 28 vjet, në Amerikë, por drama e ti ka ndodhur shumë kohë për para. Në vini 74, 1974. Ilir Demalia, Ilir Demalia, zënë e zotrinë që sonde, si që thash, ka ardhë tu për të folur pak për jetën dhe veprën e ti, me që ja rafjala për jetën në filluam të flasim, do flasim dhe pak, veprat e ti në fakt nuk janë vetëm këto? Libra vetëm këta janë. Vetëm dhe dyja. Guri fundit edhe libri me poezi. Guri fundit i Dominos nga Ilir Demalia, ndodhi dëshmi refleksion e janar korik 1990, që është në fakt volumi 2. Botimi 2. Botimi 2, që mund të gjenë në shdo librari, në Adrian, ke ajo agodhë që është përbal... Nga bota shqiptare. Bota shqiptare, ba. Bota shqiptare. Ilir Demalia ka ndërkodhe një libër me poezi, që sa po ka dalë. Busqesh Iliris, mëse duke të poezit i ka shumë qef. Ja për shumë njëra mbështjel nga gjuhët e flakës, në atë uj të kuq nuk ishte lëkur dhe sy, u hodha për të shpëtuar, ku bota flinte, deti digjej. Nga zjarët që undezën, qyteti ishte shkumbuar, akoma flenë, me shpresën se do ngrien. Kjo më kujtonë diçka, më interferon diçka, duke si ku fletë për banorët që popullojnë të vënd? Ne akoma flenë, Marjen. Gjumë letargjiki pa parë. Letargjiki pa parë. Ca zhërma lejleku të gjëva në thotë, që dhije madhe i. Libre poezi, mesaje shishesh të thyera nga Ilir Demalia, të pan njësura, të pan baruara, sa bukur. Mesaje shishesh të thyera, të pan njësura, të pan baruara, po nga butime shqiptare, i paparësi që i. Vera e derdhur bërit e sajën, në fesën e karnavaleve, i jemi vetëm për balë, në orët e vdekura. Vazhdo në festa karnavaleve. Në Korçë. Edhe këtu. Edhe këtu, gjithë ndëj. E, në fakt, Ilir, unë do doja të vazhdoj edhe në tënde, por do desha të ftoj disa personaje tjeri, sa të gjemi bashkë me ne këtë pjesë të dytë të rëfimi tonë. Ndërkoj, Ilir Demalia, nuk të pyeta në Boston, të jeton në downtown, apo jeton në periferit të Boston? Ja, nga downtown jam 10 majla. Si? 10 majla, qyteti quhet Queens. 10 majla? Milje. Milje. Milje, 10 milje. Qyteti quhet? Quincy. Quincy. Është qyteti mirë? Qyteti qetë? Qyteti qetë, i bukur, i e lagje e Quincy. Lagje e Bostonit. O shumë ftohtë në dimër, apo jo, Demalia? Bore pa parë në Bostonit. Bostonit është qyteti më i bukur. Vërtet? Dimën tim për në Amerikë. Dhe në Boston sa, u bërë disa vite që jeton atje, apo jo? 8 vjetë. 8 vjetë në Boston. Ili në fakt, për të rikëthyve për gjithë ata që nuk e kanë ndjekur dhe në orë 11 emisionin, ju kujtoj që dhe në fakt tjekë të sonte për të në rëfyrë pak drama në jetës tënde, që në fakt filloj që kur ti ishe 17 vjeç, se si të shikoni si Deleze, si baba jo të futë në burg për agitacion e propagandë, dhe në fakt jetë ajote atje mori një turnyrë, që thonë francesët, pa mori një këthes komplet të papritur, ka përshtime se edhe shkolla më duket shkolla jote ndërpreja, për jo, të në arritet të të vazhdesh. Edhe pasaj të detyruan të shkojë të bije punë të vështira, më thej që punoj e hapje gropa në Sauk? Në fermë që hapshin këto tokat e reja që kishin këto në Gurore, kam hapë rrugën e antenës në Dajtë. Dhe ti ishe vetën 18, 19 vjeç? Po jo, kur ka pambu 17 vjeç, pastaj mas një vitin më morën në shtarë. Bukur. Një vitin e pak mojë. Edhe më the pak më parë, i lirë në fakt, dhe atje pashtë të mbushën pak sytë me lotë,
më the që po të mos ishin dy nëndajat e tua, pra dy gjyshet. Jo, dy nëndaje, se nuk mund të ketë dy nëndaje, se nëndaje quhet nona e dajes. Jo, jo, nëndaja i thuat i gjysheve, pra. Jo, gjyshet, nëndaja është nona nga nona, pra ne thuhet nëndaje. A, dakor, nuk e dija. Pa. A, me daja, nëndaje. Ne i themi ndryshe në... Ja, po mi, gjyshen po thot, nëna e nënës, gjyshen. Po, nëna e nënës, po. A, se nëndaja është kur është nëna e nënës, pra. Nëna e nënës, pra. A, pra, ndaj është daja, pra. Pra, fjalla daja. Pytën. Po, ku fletë me mamane, papajt? Gjyshja. A, këtu është jeshtë gjyshja? Nona, nuk i thuhet do të nëndaje. Që dhije madhe, pra. Ose ija. Ose ija, pa, tira në zekëthe një. Dakor. Po mos ishin dy gjyshet e tua, pra, Ilir, jeta jote me sigurin nuk do ishte këshu, apo jo? Ato ju kanë dënjur pranë, ty, mama, sënde dhe vlajt, apo jo, Arbenit. Gjyshen nga babaj vinte nga njërës, ajo e tonte në Tropoj, po. Dhe, i që pakdojnë Ilir, sepse pengon mikrofonin, dhe ne lam biset në fikse momenti kur ty të kapi sigurimi shtetit, të rrugë e kavajës, erdi gjipi atje, një tip gjipi që quaj jo. Ja, gjipi ishte atë, ishte i parkuar. Ishte gjipi, më falë. Po po ndiqte, ti po këthesh nga puna ishte e premte, bam të danit për të kaluar shpejt. Të danit tre tipa sigurimi, thonë, të vish me ne. Jo tre tipa, ishte zvënc kretari degës brendsh për Tiranës, operative lagjësime dhe një operative lagjës tjetër. Bravo. Dhe të thonë, Ilir Demaliaj, po, do vish me ne. Pa. Në atë moment më the, Arjan, kur thasë, jemi sigurimi shtetit, do vish me ne, në atë moment më the, Shura në brek, nga frikë. Jo, aty më falë, është momenti ku të morë në pyetje. Po këtu patë e frika, po e në momenti kur të thasë. Po, të rëndita. Ere parë që ti u përbalë me sigurinë me shtetit. Dhe ishe vetëm 17 vjeqë? Jo, kur u përbalë me sigurinë, ishe 28, ishe viti 88. Êshtë, pas i kishë darë dhe babaj nga burë. Pa, dhe kishë marrë dhe pa fajsinë dhe kishë filluar punë kino studio, kishë filluar dhe shkollë në lartë. Bukur, një sekundë. Ndërko, Ilir Demaliaj, të mbajnë tre ditë të mbyllur, të premte, të shtunë të djelen. Premte, shtunë të djelen në Liret. Të mbajnë të mbyllur në hotel Arbëria. Po, dhoma 405. Dhoma 405, i mbajnë më dhe numër të dhomës. Dhe interesante është që atje të marrë në pyetje. Bam, bum, bam, bum, dhjetë ato. Tani, që të thanë në momentin e parë që ullë dhe ti që farri the? Më të regoqë që dialogun, a i së në bërë në? Të shështë gjatë dhe... Jo, më thuaj pjesët... Po, do më thanë, në basi morën, futën aty, u trëndita, pa e kuptoj, që te kuptova, që do më thështë... Nuk është e vetë? Gjëndja është të shqipë përgatitu, ti bje shkurt u ullëp, të shqipë përrisa që të thonë. Aty ishte një kolhasa... Dërko, Ledjo të regonë e ekran tani për qefin tonë dhe për halin e shumë njërzve tjerë që e kanë jetuar të njëtën halësit ty paka shumë, për që janë gjallë, dosin e sigurimi që ti ke marrë vetëm para pak ditësh, shkove të roqe. Dje për dje. Dje për dje. Erdhe nga Amerika, ndoshta tamam për të punë ke ardhur, ke të rekju dosin e sigurimi të babaj tënë dhe tënden. Pa. A dy dosit veçanta. Dy dosje. Të ndjekur të dy me 2A. Të dy me 2A. 2A janë ata që ndiqen për të arestuar, dhe 2B janë ata që thjesht ndiqen. 2B është përgatitja e përpunimit. 2A është që bësh gati për arrest. Bukur. Ja, Ledjo për i tërgonë tërko. Po, Ilir, edhe? Ti bje më shkordesh, se të bëjmë historinë. Kur më futë në dhomë, ishte në dhomë, ishte pritëshin dhe dy tjerë, një ishte Kolhasa, që ishte shefi seksionit për krimet politike. Edhe, a im pyti i pari, më tha, ulla, ishin dy krevate, ato ullën ka rikët. Dhoma 405, hotel Arbëria. Edhe më pyëtën... Qa pyëtën? Gjeja parë, më tha, këtojt të shirë, dhe më tha, Ilir Demaliaj e di për qartë kemi thirur. Ti i the jo? Ja. Jem pozita armiqësore me partinë dhe shtetin. Po, kjo fjallë në atë kohë ishte, do më në qitë... Merë. More fund. Merë, po po. Edhe unë veç ulla kokën, fillova, do më në... Shaking të dridhëm. Dridhësh, po? Po, më dridhësh një gjunjët. Edhe, si duke të zbardha në fëtyrë. Edhe, tha e pse, tha, ti e di, tha që ke bërë, kështë ki, a ke bërë vetës, tha. Ti e di që ke bërë, tha? Po, a ke bërë vetës. Tha mush, ja si u zbardhe, tha, se e di që ke bërë. Edhe, tha shumë, për 20 sekonda nuk folja, atër fillova të thres këshillët e timati, që gjithmonë të thojte që ty do të kapi një ditë, po... Se babaj ishte fund në burg... Ishte fund në burg, të s'ke njifte sistemin e ty. Sigurisht, se kështë mbaruar shkollë dhe bashkim sovjetik, për zbulim e tjere, pra ishte i rao me këtë gjë. Po i dite edhe teknikën e tyre operative, po. Dhe biletit kështë mësua që kur të kapin, jasë si të sidhesh, jasë që do i thuash. Po, do më një nga atëm... Dhe ty ju fute në rola, po jo? Po, një nga atëm që më ka thënë, është që do më dhe mos prana të kritikë, sepse të kritikën të akthejnë aktakuz. Bravo. Se fele të zëvan gazetë, tha, mos prano asë njërë ato që të thonë, mohor shdoj gjë që të thonë. Ato kritikë, jo, se të thonin ato në formë ato kritikë, bëj ato kritikë. Pikërish, pra. Dhe a i tha, mos prano asë gjë. Ja.
Kjo që po ndodh tani me Fatmir Xhafën, që s'pranoi kur që është vllai i vet, po. Jo, s'kam kriminal. Jo, tani bëra unë një lidhje shoh. Fatmiri vlla, duke qenë se ka qenë tus në kohën e vet. I di to teknika. Pa, i di teknika, sigurisht. Pra, sa i miri shkret që është shumë i ri sa mi Tahiri, pranoi tha po, unë kam shit makinën Abilajve. I ku Sajmi, tha të vërtetën plak. Po, ishi pas, po nuk po tallem. Fatmiri, e. E tus në kohën e komunizmit. E njeh mirë to teknika. Ç'a bëri Fatmiri? Fatmiri. Nuk është vllai im. Doli Rama. Për të ashtu, do në të të biesh. E vazhdojnë punën. Pra, që ka ndryshua në thelbë? Që ka ndryshua në thelbë? Si atere, si tani? Mjafton të dish teknikat, apo jo, Iri? Në moment, unë nga të randitur, sigurisht, në shi thash, mëro vetën që mund bërash. Sigurisht. Kur ata, kur ata të thanë, jo, po ti ke prishur me dyja këmbët dhe ti ke folën, unë ka folë partin time. Ja, unë u qova, qova kokën, sa i në thapse e zbartë. Se kjo pjesë e rrëtë përqen. Edhe, i thash, po jasë ishte rrëtë. Pa lene, tani ti punojnë në kino studio, pa, edhe pak aktor. Pa mirë, pa mirë, pa, dhe më nishte, edhe, se shështë, unë i thash, si mos zbartë dhe më thash, dhe si mos më shkojnë lotë, thash. E guptoni qara akuze për mboni, thash. Në pozita armisore me partinë dhe shtetin. Me partinë time, e dhe? Ja, prit. Me partinë dhe shtetin. Unë, thash, nga një familje lidhur me luftën nacionalisht shqiptare, babaj, ka komunist, dënuan në armikët e partisë, mori pa fajsin, mund dhe shkollë e lartë, dhe babaj, thash, si mund t'jemë opozita armisore, unë jam birë i kësaj partijë, thash. Pikërisht, pra. Dhe ata në atë moment si reaguan? Në moment të shifin ato, këtë dosje që kam unë sot, ma kanë të regu atëherë. Êshtë e njëta dosje? Po. Ky kartoni kuq jo? Jo kartoni kuq. Pra regull. Po më të hajgjish pa kartoni kuq? Po, gjithë materiali që është këtu, atëherë ma kanë të reguar... Vëllëm se kjo është e printuar, nuk është originalja? Po, e printuar, jo, jo, e printuar, e printuar, originali në mëna. E mbanë. Këte ma kanë gazu, po atëherë gjithë materiali, një ako e ke gjithë aktivitetin të atë. Lërë për shumë ty, si kur ta i të i liri atë të ledzoje, që tani nuk është më sekret, mund të bëje, mund të bëje regjin e kësaj, pra, mund të ja gjërat vërtet, aji. Jo, është, unë që didhem se si ende nuk, të pak në film, se gjitha këtu janë skenare, filma është mrekullueshme, ne mund të kishim thyer festivalet e Kanës dhe të Berlinit me skenare të tillë. Po më duke se janë bërë disa filma këshu me i lirabë, për punë e sigurimit, janë bërë. Ti ke punua kino studio, plak? Janë bërë disa. Bajnë 28 vjetë kam ikë. Gjerat vogla. Ajo është duke vdekja kalë. Nuk kanë ende kurajën të flasin. Jo, ende nuk ka kurajën edhe ende nuk, si shëkjërinë, nuk... Këto nuk duhet bënë si heroizma, këto duhet bënë për të kuptu qarë ka nëdhë me ne dhe që mos nga përsëritet, mos ishtë nga përsëritet herë pasërë. Ojri Demalia, para se fëndet dhe që me erë dhe në studiot, kujtoj dhe njëre që këto libra kanë danë në treg, njëri është prosti dhe është poezi, Guri i fundit Dominos, botimi dytë dhe mesajë shishë është të thyra të pan njësura, të pan baruara poezi nga Ojri Demalia. I di s'u lartë. Ku i gjejmë këto? Të përqen, në treg, në librari. E me të japon. Është do librari. Moj, dhe shumë thisë. Jo, jo, edhe, Ilir, në fakt, ajo që në intereson të dim, është, të kjo dosi që dike në dorë, ja një sekundë, do të lëta, le të rezë, është mirë. Jo, se e hapa rastësisht. Edhe shtëra. Ja, le të latë zële Ilia. Itaka. Në hapa rastësisht, hapa librin. Sigurisht. Prita ti, atjeri të Itaka. Nuk ka perëndimi, va. Sigurisht. Ilir dhe Maria, që në intereson të dimë shkjo, të ajo dosje kuqe që ti ke atje brënda, që është dosja e sigurimit që e morën dorë par dje, para tre ditësh. A janë spionët që të kanë denoncuar? Pa. Babajnë tënë dhe ty? Pa. Janë me emra mbi emra? Pa. Pa ata rojnë sot? Janë gjallë? Këtët që janë për mu, rojnë. Ato nga babaj, dy ato kryesorët që njëri ka qenë mikë ngushtë i shpijës dhe nga ka qenë shpijë me përgjus. Pa i ka vdekur? Ka vdekur. Pa i tjetëri? Edhe i tjetëri ka vdekur. Pra nuk është asnjë gjallë nga tatë babajt? Jo, janë tjerë, po flasë për dy, se janë, ke babaj janë shumë. Janë shumë. Po për shumë këta që janë shumë të babaj i rirë, ti s'ke asnjë kuriozitet të veshkosh i takosh? Arjan, unë mendoj që ne nuk, dhe më thënë, nuk duhet të degradojmë njerin. Unë do të mendoja që dosjet duhet të hapen dhe të bëhen publike për ato njerëz që janë publik. Për shumë, dy vajzat gjimnaziste që kanë qenë të rekrutuar nga sigurimi shtetit që japin dëshmin e parë për mu dhe aty fillon djekja ime. Që du t'jenë mosha jotë tani? Jo, ishin më të vogla se unë ato. Ato janë gjallë? Po, ato janë gjallë dhe ato kanë dhe një dëshmi të të mërshme për kohën. Që është e vërtet. Dhe më thonë, dëshmija parë është që unë kam thënë do të vdesi diktatori ose do të rëzohet regjimi. Kjo bëhet fjalë në 84.
s'kisha vdek diktatori, dhe kam, i kam dhënë atyre librin e Elia Rembulgut, Kthimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe një libër psikoanalize për seksin të një psikoanalisti ruse. Ja dhe atyre gocave? Po. Ato ekzistuan me siguri? Nuk e di. Të ditën. Nuk për një detaje. Ledio ka disa foto në fakt i jetës tënde, dhe do i tregoj tani ti vetëm e komento shpejt e shpejt i lirë për të fituar kohë. Ja shiko, foto nr. 1. Ja shiko një foto të Ilir Demaliz, zonja zotri. Ja, kjo këtu Ilir. Shpejt e shpejt. Kjo është në kinostudio me Marren Fezën, ke filmi Mori Gjallë dhe Ilia Tërpini. Po, Ilia Tërpini. Bukur. Raimonda Bulku edhe aktori, si arrova emrin. Ke prap ke filmi Mori Gjallë. Këtu jemi në xhirimin Shkodër, filmi Mori Gjallë prap. Muri i gjallë. Muri i gjallë, filmi Marren Fezës. Këtu është një histori shumë simpatike. Shumë simpatike. Me Igomar? Po, me Hektor Pustinën, i cili është fotograf. Dhe Hektor Pustina kishte një bobin që e mori... Po, Hektor Pustina i papar. Po. Torë që se nga shikon, po. Të doli emri plak. Pa dashër, po. Hektor po. Pustina, po. Edhe... Shoku i vjetër, fotograf, të vezesh më shqipa. Një Hektori. Në Petrel. Ja, bravo, Qerim Petrel. Edhe Hektor Pustina, aty vun bobin film, atë filmin, në këngën Enver Hoxha të një atjeta. Falë, Tori ishte i në Gomar? Po. Sa i papare. Enver Hoxha të një atjeta, dhe unë mora kufjet me muzikën Enver Hoxha të një atjeta, ja vun la Gomarit, Gomari kërce. Kërce, o i shketi gjuna, mërti, Gomari shketi gjuna. Gjuna Gomari, e kanë shmundur. E, po, këtu ishim qëtur fare, këtu, se ishte 89-ta. Po, këtu? Tu unë prapë në Gomarë, si në Astradin. Janë sa filma këshu me këtë mjekrë, me këto sizat, adërfe. Ke parasysh? Po, bë, është si personaj të Pazolinit, të fotografi. Po, të gjanë në Stallone këtu mërë bukurisht e i... Tu jam kur kam filluar studimet e larta. Vërtet? Po, në 85-ën. Këtu me kinostudion, prapë në gjirime. Kinostudio, po. Këtu është momenti kur sa po keme arritur në Brindisi. A, në vitin 90? Në, këtu është 13... Pasi 13 korrit një Gjermane? Po, dhe kur kalum, pasi që... Këtu jemi sa po kemi arritur në hamburger, po jap një intervjist ke ZDF-ja. Jam a i me atë bluzën vishnjën mes. Po, normal, po. Dalo është me njerë. Kursa a i me bluzën e bardë, në fillim, pas asaj gruas parë, ishte vlajim, po. Bukur shumë. Tu, gjëja parë ki bëra, kur shkova në Gjermani, shkova ke muri Berlinit. Dhe po, që kishte vetëm sa vjet, 2 vjet që ishte. Jo, si është rrëzuar, ishte akoma muri. Dale mo. Biles bashkimi jo, se, te thënë të rrëzuar muri. Muri po, po bashkimi dy gjermanive ka ndodhur pasi kemi shkuar ne, ka ndodhur me 3 tetor 90-s. Po ti ku gjet atë mur? Ishte muri. Nuk ishte rrëzuar. U hap vetëm. Jo, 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 muri ishte i gjithë. Më duam se kishim prish. Jo, ma, nuk ishte prish më vonë muri. Më vonë, atë biles kur kam shkuar ishte muri komplet, ishte bukur. Po po ishin tela të gjithë. Bukur shumë. Jevi radio. Ka foto historike Ilir Demalia, e si që është i papar. Po kjo këtu, e shi si në gjantë, jam... si hipi. Tu jam mas një vitë që jemi në Gjermani, para se t'ikin Amerikë. Se duhet thënë që ti në Gjermani e tove sa një vitë e gjithë. Një vitë e gjithë, në ku, në Hamburg? Në Lübeck, afër Hamburg. Afër Hamburg. Po këtu Ilir? Tu jam ke varri Jim Morrison në Paris, në simetri për Lachaise, sepse dorësat ishin nga ato, ju dhëtë e mi, me këngën Riders of the Storm. Bravo. Sepse ti duhet thënë që ke qenë që ke qenë një fan i Dorsave apo jo? Po, i Beatlesave dhe i Dorsave. Po më shumë i Dorsave kam përshtypjen. Jo, i Beatlesave. I Beatlesave më shumë, dakor. Po këtu? Tu jam me gjysmën time që me mozën. Po. Moza që s'na shikon. Je me syçin për qef. Këtu prapë me mozën. Këtu prapë me mozën. Këta tani janë foto të fundit tani këtu afër besoj. Këta janë 6 vjet, 4 vjet. Po këtu ajo është e fundit ajo. Këtu janë në Boston. Këtu janë në Boston. Këtu prapë në Boston. Tjetër njerëz komplet, ë? Atërfe, tjetër një komplet, e shikos në të shumë njeri ju. Këtu jam dosën, këtu jam me Bernard Schuster, që këto janë në dosjet, gjitha takimet që kam bërë unë. Që është Bernard Schuster? Bernard Schuster ka qenë futbolist Real Madridit. Schuster i famshëm. Schuster i famshëm, që ka ardhur me lujt me Barcelonën këtu, dhe unë, me që ishe me kinostudien, mërësha i aparat dhe shkojsha që takojsha, sepse isha tifozi që mëndur me Linekrin dhe me Anglezet, ja këtu jam me Linekrin. Të gjitha këto janë raporte nga njerëzit e hotelit që kanë bërë raportet për takimet e mija me të huajt. Dhe më thënë, kamarierët dhe sportelistët e hoteleve, turizmet atë kohë kanë qenë bashkëpunëtorë sigurimi. Këtu jam me, në stadiumën që me stafa me Brian Robson, Bobby Robson, trajneri anglis, komtarja, Gary Lineker, ku ka ardhë... Lineker ka që futbolist. Futbolist, golçënusi më e mirë i kampionat botëror. Po këtu, po këtu i rirë. Tu jam prapë me Gary Lineker kur kanë dalë nga stadiumi që po hiqnin. Aha. Fituam ne, fituan ata. Ata. Normal. Është ai që ka thënë shprehjen e famshme e futbolli, është një lojë ku luajnë dy skuadra me një top dhe në fund fiton Gjermania. A sa bukur. Ky ka Gary Lineker? Gary Lineker. Vazhdojmë le dio.
Ale dio. Po këtu jam me legjendën e Anglisë, Shilton. Nuk i njohim. Portieri kombëtarës që është më i gjatë në historinë. Po ky mor ç'është ky, po ç'është? Ky është parë ky tjetri, a? Ja, futbollisti sulmues i Anglisë parë. Si shfitur kanë anglezët, lezet, lezeshëm fjalë, a? A dhe vetë dallohen më njëherë. Po ky është Tony Adams. Po ky ç'është këngëtar? Jo, po Tony Adams, futbollisti anglisht, që ndërmoroi si anglisht. Dakor. Vazhdoj. Këtu jam, bëre mirë që gjithë këtë foto. Këtu jam me legjendën. Jo, iku. Me legjendën e Tiranës dhe Arben Minga, legjenda e Tiranës dhe kombëtarit, djali Nobel që fatkeqësisht nuk jeton më. Vdiq Minga i shkretë? Ka vdek 6 vjetë. Po dalë më vla, një sekund, Minga nuk kure pash panat sa kohë, pash Rinas. Ka 10 vjetë. A përnë të Rinas, Minga? Po ka qenë Rinas, iku në Kanada dhe a i Minga i fuqishën. Ka vite, po këtë drejtë, po. Se vdiq Minga i shkretë, a? Po të gjë, për qatë vdiq, kancer gjëra? Kancer. E njëri që nuk ka abuzu kur një jetë, as dohan, as raki, as alkohol, as gjot, njëri shumë i fuqishëm, një kancer në pankreas. E se le duani, po deshet, kap kanceri. Vazhdo, Ilir. Po këtu Ilir? Me Ben Mingën, prapë në stadionin Kemal Stafa. Këtu me lojtarët e Tiranës, se unë kam qenë tifozi çmendur i Tiranës dhe i Anglezve. Këtu jam me presidentin George Bush në vjetër. Në qa vit je këtu, Ilir? Këtu jam në vitin, kisha ardhë në 2005, kërë u bë president Topi që erdhë në shtatorë, dhe unë isha, jam sem... Me Bamir Topi? Mikë fëmirije me Bamir Topi, edhe takova Bushin aty. Edhe ka qenë një moment fani. Pra jeni Tiranë këtu? Në, jo më në... A, ku erdhë Topi në Amerikë? Në Amerikë, në New York. A, përsa i s'ka ardhë Tiranë, fatë. Këtu jam me Clarkun, me Wellesley Clark, generalin e Natos. E Natos, po. Këtu jam me... Këta foto në Amerika, po jo? Po, George Pataki. Me George? Governatori New Yorkut. A? Patakis. Këtu jam me legendën e senatit... Grekë, siguri. Po, me legendën e senatit Amerikan, Bob Dole, i cili të ashtë është... Bob Dole, po. Po. Këtu jam me... Walker, ambasadori Walker që i zbuloj atë të rëqakut. Po si e njëtë gjithë thamë, Ilir Demalia, qatë të bje më burë? Ne, ja të shi... Apo shkojnë për pritje në përgjera? Tu jam me majorin... Kështë ta i Gjulianin? Gjulianin, po. Jema, një gjë. Ne se vazhdojmë. Po. Ky është ky aktori me origjinë shqiptare, si? Po, Gjim Belushi, po. Vazhdojmë, Ledio, i vazhdojmë, të shojmë votë e syqin, sepse ej. Tu jam me kongresmenin Elliot Engel. Po? Po, me Engel, po. Këtu jam me anchor of 360 gradë, Cooper. Që është në Cooperi? Cooper, ki ka anchor, si puna jote, ka emisionin e vetë 360 gradë, CNN, politik. A, është animator, a, është gazetar politik? Po. Si që të emisionin? 360 gradë. Dakord. Këtu jam me politikanin më të madhë botës shqiptare, Ibrahim Rugova, dhe me biznesmenin Sabit Bytyqi. Dakord. A isë një atë zhejt, Cooper i farë, ishte tjetër që nga zhejt, dhe me flokë të gjata, Cooper i vjen nga familja më e pasur e atyre të hekurit në Amerikë, nuk e bon për pare, punë e bon për pasion, që shkodhën vene me rëzik, a i ka pasuria ti e në të... Sa bukur që është përve. A? Si zoti zhejt, duhet thënë, po në fakt. Tu jam me... A? Ati që vranë Kosovë me... Nese, e kalojmë, që të zika, këtu një gjanë... Nëse, kjo shumë e rëndësishëm, po. Tu jam me Recep Krasniqin. Recep Krasniqi ka qenë njëriu që hapi shkollat e pare Shqipe në Kosovë. Po këtu? Tu jam me priftin Dom Simon Jobani. Po shko flok të Ilirit, mua dërfe, këtu një gjanë, osi Beatles, osi këshu më vla, osi këto... E, më thoni, ne kemi qenë një grupë qunash, jo një grupë qunash, unë, im vla dhe Agim Kubati, që rrinim në një palat dhe i kishim flok të drejta kështu dhe na qyshin grupi Beatlesave, i mla i qyshin si Poli, Muth. Sepse ishte brezja të rritë, janë i Beatles, po. Jepi redjo. Këtu jam me Leka Zogu në Paris, kur jam takuar mas i dola nga Shqipria, këtu me Bamir Topin, kur erdi në 2005, në një pritje, prap me Bamirin. Qerasje tje për Bamiri këtu, Ilir? Bamiri ishte. Bamiri qerasje. Presidenca, jo më si do blesha unë... Këtu jam me Riverën. Juve njerëz i jetonë jashtë, keni malë mund të prishë gjithë shakur ju vinë këta. Heraldo Rivera, gazetari Fox News. Heraldo Rivera, duhet të njofësh? Jo, nuk i njofë, po që angështu anglosaksone kam vështi se nuk t'i gjundi lirë. Këtu jam me Dita Tahirin dhe doktor Femi Aganin, cilin e vranë sërbet, njëri shumë i zgjuar. Dhe ku po, bje nivelli, më kalove nga Bushi që ishe Bushi vjetë, ra e, ka vlo nivellit bjerë plaka. Po, po. U më presë në ngrit nivellit. Po, të shi, edhe ne, po, plake me. Po, si, ka qishte. Ledjo, ka interesante ma, po ta mbjë. Ky është ambasadori Hoffman, që i erdi në promovimin e libri tim. Këtu jam me mikun tim Fatos Lubonja,
kur erdhi në 91. Po, këtu këtu është ose bën bla bla. Po. Ata se bën nga që tullat sfatosi. Po, po, në 90-ën. Kur në 91-ën që erdhi në Gjermani. I ka rënë flokët që atëherë Tosi, e shikon? Do të thonë që aq shumë mendonte, e bënte sa që. Në një moment që ai lirë dhe? Dhe? Flokët i lirë të janë, përstënë si kipi, e isa i paparë që është. O, tashi, ato fotografi dhe të them një gjë. Cira të se jemi ke fotografi dhe këtu në Shqipëri manipulohet shumë me fotografit. O, bravo! Tani këtu ti i lirë me këto foto normalisht du t'i ishe bërë kryeminisër me gjitha personajit. Pa, pa, dhe t'a rëzësh a Edin. Dhe kësha rëzuar e të pa. Që shkjo histori? Pa, problemi është, ato takime nuk janë se ato persona, me disa nga ato përshomon baj mardhënje unë akoma, me disa. Po jo, domon komunikim me, si me ambasadorin Ryerson përshomon, baj mardhënje, dhe në spot dhe ka shkujt dhe dy letra për librin. Por, përshomon me këto senatorët, kongresmenet, as nuk e din se ku shjamun. Por në takime që bojnë lëbingjet, që bojnë kur janë zjedhje, kur janë gjëra, shko aty dhe i takon, janë darkat që futesh me $1,000, 500, 100 si tjenë, dhe nuk është që një për të... Këta paguajnë shumë për të bërë një foto. Unë bilis nuk kam paguar fare, për të bërë asë një peni për atë fotografi, por kurse këta politikanët tonë, ja që paguajnë shumë për i shesën dhe po ju garantojnë që nuk e di presidenti Amerikës se kush është, s'po përmendaj emra, X-i Apsiloni, dhe nuk është e mirë që ato janë kujtimet bukra, personale, me presidenti Amerikës, edhe Amerikanët e kanë dëshirë të kënë një fotografi, edhe e mbajnë, po nuk është që ke një mardhënje personale dhe aji po të përkratë të ja, po si që përdorin politikanës. Poezia është nga pasionet e tua të mdhaj, Lirë, Demalia, i s'yqë? Nuk e qëj vetën, pa etë. Unë, po me që erdi rasti, kanë dikuar ke unë për poezin, miku im, i cili nuk është më një disident, ja Marber Marka. Dakord. A, Quni Petro Markos? Quni Petro Markos. Dakord, dakord. Le erti hapi në libri të në poezi, kërë i thashon një dhe i sy shikoj, se le erti vdes në dhe poezi dhe të erbastere, ka qepë se rezitoj, dhe i ra fiks kur hapi libri, rastisht, dhe unë e besoj, i ra të Itaka. Unë e kapa librin, ama hodhe, kapa në ajer. Që është Itaka për ata që nuk e dina, dhe fetu të jathua që është Itaka. E hapa dhe i thash dhe Malia, të ledzot i lunë, që fot Itaka. Të faqe... Itaka, atër fe për ata i se din? Itaka është vëndi që lindi Odiseun, pra ishte mbret Laerti në Itak, dhe sigurisht, dhe Odiseu, pas gjithë Odisesë të ti vajtjes në Troj, pas pushtimit të Trojës nga Helenët, i mori 10 vjetë për të kthyer në Itak, në vëndlindje. Dhe i rëndësishëm është udhëtimi. Itaka pra është një simbol në poetekën botërore, që ka të bëjë me udhëtimin, me rrugëtimin e njeriut. Dhe çka shkuar e? Dhe çka poezie ka bëjë Lirë dhe Malia? Lirë dhe Malia, Itaka. Jo, po mos e mbash tu atë, ti aktor. Ta mbash tu që koka vetëm mos duket poshtë. Jo, ta mbaj unë këtu çke. Jo, jo atë, jo. Jo, këtu. Ti s'do të shohësh ekranin, ndërfe. Narcis, narcis, tu i des, është kamera atje. Kujdes, bravo. Jepi atë, ndërfe, jepi atje. Jepi. Itaka sipas Ilir Demalizën e zotrinj recituar për qef nga Lert Vasili. Në antikitet lundroi prej vitesh. Katallajve të Polifemit u shpëtova. Çirçes aziatike i ika. U kryqëzova në ishullin e sirenave. Nuk e di. Penelopa është gjallë. Ndjej se kam humbur Itakën. Ajo nuk është më. Vazhdoj nga faqja tjetër? Le këtu ka një. Por që... Dhe para të falenderoj Ilir Demalin që më erdhi në studio sonë dhe zona zotin ka përgatitur për të sigurisht një pyetësor. Dhe fillojmë Ledio, me që Ilir Demalia është njëri angazhuar edhe politikisht, unë sigurisht dhe fillojmë nga një intervist me titullin Politika është e bukur. Vem se kujdes Ilir, këtu përgjigjet janë me një fjalë plak. Ilir, cili është politikani më të rëndësishëm në politikën shqiptare? Shht. A, po më falë, për këtë si po më falë. Në politikën shqiptare, për mua, Ibrahim Rugova. Dakord. Pa hyrë e fare, thuaj vetëm emrin. Cili është lideri më të rëndësishëm në politikën ndërkombëtare, Ilir, për ty? Syç. Ronald Reagan. Ronald Reagan. Cili politikan shqiptar nuk i ke dhënë votën në zonën tënde elektorale thjesht për arsye se është antipatik, Ilir Demalia? Kam votuar për asnjë politikan shqiptar.
kush është femra më simpatike në politikën shqiptare apo ndërkombëtare, Ilir, për ty? Ndërkombëtare është Madeleine Albright. Po shqiptare? S'kam. Olta Gjashka? O, po, jo. Më falë. Dekor. A mendon se Angela Merkel, kancelarja e Gjermanisë, do të mbyllë jetën e saj në fron, Ilir? Nuk besoj. Vendet demokratike nuk mund të mendoj një njeri këtë. Cili është fjalimi politik më i bukur që ti ke ndjekur ndonjëherë, Ilir Demaliej? Fjalimi i Ronald Reaganit në Berlin. Cili është luku më interesant i politikanëve që ke parë ndonjëherë? Bill Clinton. Cili është mendimi yt për mënyrën se si i përdor kollaret Edi Rama, Ilir? Ashtu siç është Edi Rama. Më thua, Ilir Demaliej, slogani politik më të bukur që ke hasur ndonjëherë në jetën tënde? Slogani politik më i bukur që kam hasur në jetën time është kur Ronald Reagan i tha presidentit atëhershëm të Rusisë, Serova, Krushovit. Jo Krushovit, në fund të Jelcinit. Ja, marrë parë Gorbachovit. Kur i tha Gorbachovit, Mr. Gorbachov, turn this wall down. Do thot Mr. Gorbachov, hidhe poshtë këtë mur, rrëzoje këtë mur. Këtë mur. Pa, për murin e Berlinit. Çer. Të mua. Dhe vazhdojmë. Rebel që e të intervjisën. Kujdes dhe Malia, e këtu t'i zdo bësh komendit, do thua është vetëm, ke mundësi vetëm dy opcione. Opcioni parë, protestoj. Opcioni dytë, nuk protestoj. D'akord? Pra, o protestoj, o nuk protestoj. Unë i lirë, se tani dobi unë i lirë dhe Malia, ti vetë thua, unë i lirë dhe Malia, protestoj që në Shqipëri lejohen ende të veprojnë partitë enveriste. Protestoj, nuk protestoj. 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 Unë Ilir Demalia protestoj që në Shqipëri lejohet importimi i mekanizmave gjenetikisht të modifikuar. Protestoj, nuk protestoj. A nuk e kuptova pyetjen ndonjëherë? Të gjërat e tmeshme që ham, to më gjëtet të mëshme. Po, protestoj automatikisht. Unë Ilir Demalia protestoj që kryetarët e partive politike në Shqipëri kanë numër të pakufizuar mandatesh në kryet partive të tyre. Protestoj. Unë Ilir Demalia protestoj që kryetarët e bashkive nuk kanë numër të kufizuar mandatesh. Protestoj. Unë Ilir Demalia protestoj që Tirana nuk ka ende një plan urbanistik rregullues për gjithë qytetin. Protestoj. Unë Ilir Demalia protestoj që në Shqipëri nuk lejohen martesat gay. Protestoj. Pra ti thua që duhet lejohen? Yes, duhet lejohen. Nuk duhet. Unë Ilir Demalia protestoj që në këtë vend nuk ka ende një kulturë proteste. Yes. Por ka protestant. Ka laq bie. Unë Ilir Demalia protestoj që Tirana, kryeqyteti im i dashur, të mos i afrohet as Prishtinës për jetë nate, hapur vetëm 2 ose 3 lokale të trishtuara kanë Tirana, Prishtinë bëhet nami. Protestoj, nuk protestoj? Protestoj. Protestoj. Intervista e fundit lejo dhe këtu ndryshon gjithçka. Të gjithë ju jeni në errësirë, vetëm unë dhe Iliri jemi nën projektor. Quhet nata e fundit. Alors on danse. Sa i mëshur alerti, laerti, adherfe, ledjo, e pa që mos i prishte komplet planin i Ilirit, paf, u më njanuaj, nuk e përshdo njeri këtë, duke të regjizori, plak. Kujdes. Qfar do bëje kjo intervjist i Ilirit Demaliaj, bëje ta kemi për arkiv, nuk i dije qfar mund dodi ti pas sa ditës dhe i pësh në avion, dhe të gjithë mund në ndodhi që mos këthejemi më nga avioni, a që mund të vdesim. Vdekja? Vdekja është pjesë e jetës. E di. O pritë të bëjmë intervjistën. Intervjista që e nata e fundit i lirë, dhe të janë i të futesh, imaginosh si kur kjo që po ndodhë tani, është nata e fundit. Dhe kemi në arkivë të ledjo. Ilir Demaliaj, qëfar do bëjë e sonte me pa tjetër? Je 24 orë para vdekjes, pa e di që do vdesër. Qëfar do bëje sonte me pa tjetër? Do të shpezoja sa më shumë kohë me njerëzit e mi më dashër, që janë gjysë ma ime dhe nëna ime, edhe vlajën. 24 orë para vdekjes, Ilir Demaliaj, në kratë, kuj do doje të kaloje këtë natë fundit? Me gjysë më time. Me mozën? Pa.
Je 24 orë para vdekjes i Lidhe Malia. Zërin e kujt do doje të dëgjoje për herë të fundit në celularin tënd? Zërin e nanës. 24 orë je i lirë para vdekjes. Më thuaj të lutem, a do ta ndryshoje testamentin tënd? Ja. Je vetëm, ke vetëm 24 orë kohë për të jetuar i Lidhe Malia. A do doje të shkruanit, ta shkruaje vetë ti lajmin e vdekjes tënde? Do doja të largohesha pa e kuptuar që po largohem nga jeta. Lidhe Malia, ke vetëm 24 orë ko jetë. Çfarë do doja të thuaj për ty nesër në lajmet e orës 19:30 në kanalet shqiptare? U largua një njeri. Lidhe Malia, nga kush do të dëshiroje një homazh? Nga... Vetëm nga nëna ime dhe gjysma ime e vllajim. Lidhe Malia, ke 24 orë lihet akoma. Cilin libër do të rilexoje sonte sikur ta kishe tani? Ke vetëm 24 orë jetë. Cili libër nga të gjithë librat? Do doje të rilexoje, po, do doje të rilexoje. Crime and Punishment, Dostojevskin. Bukur. Ke 24 orë jetë akoma i lirë. Cilin film do doje të rishikoje sonte sikur të vdisje nesër? Gladiator. Cilin? Gladiatorin. Gladiatorin. Me regjitë? Të... Të... Russell Crowe. Oh, zot, miku e emrin. Të kujt? Dishka u thakti nga grupi. Russell... Nëse këtë vutët e regjia, nuk shkimo me. Nuk të desë regjizoj fanë të momente, po. Me gjithë se jetë... Po le djohë. Më duhet lëvizër gjithë më hapi nga e majta jote. Me regjistë. E majta. Bravo. Se s'ma the përpara, Ledio. Në dërë tani, unë isha gjysëm në rësirë. Gjysëm, je. Dakord. Aktori ishte Russell Crowe, po... Aktori ishte Russell, s'pon vjen e emrin, jam blokët. Regjizori se... Ilir Dhe Maliaj. Në këto 24 orët e fundi që të mbeten, qëfar muzike të dojë dëgjojë sonte, Ilir? Qëfar muzike? Riders of the Storm. I do thot? Kalorësit së të hi. Që e këndon? Dors. Dorsat. Lidhe Malia, në këto 24 orë të fundit kanë betur jetë, cili do doje të ritakoje pas nesër, kur të rinjallësh e i lirë? Ose në botën tjetër? Çani. Çani, përtet? Pra doja të mirje me vete, i lirë, e kuptova. Po pra dhe të thesh. E di. I lirë, në 24 orë jetë që të kanë betur, a do pranoje të dhuroje për shkencën disa për organeve të tua? Unë e kam bërë nëse në Amerikë, në atë driver license, në patent, thuet, a do t'i dhurosh organet, po, edhe kam lënë që të merën organet e mija. Po, ndërko, njënga gjera që ti ke lënë, është që eshtë ratetua kur ti të vdes është t'i dhe në oqan, ose hiri jo. Po, mirë, para se të shkosh të krimetit, ato që të djegin, dhe më thonë, të marën organet nuk... Pra, i lirë është e vërtet që ti e ke lënë testamentin Mozës ose nuk i se kujt, që pas dhe ke sënde, pas e të merën organet, trupit të digjet, dhe të të hedhin oqan. Ska nësi në ujtë, diko, e? Në ujtë. Pra nuk ke në një preferencë për shumë në cilën zonë të oqeanit në... Jo. Aty ku do të ndodhem, se di, do shta mund të ndodhem në Shqipërijet, me edhe në drejti. Nuk ka në ti deti, apo jo? Në më fjefë të kjetë në ujtë. Në oqean, deti. Dakor. Me gjithë edhe pëvdikja në Shqipëri, e kam lënë me testament që të më thejnë Amerikë. Po se kësuru të djekin se nuk e ison me ligjë? Jo, po e kam frikë varimin këto. Ske faj. Për me ndonë se shfavareza shem të plak bëhesht. Pra ndaj të thashtë qani. Për më rëzit e shumë në ato vareza, ashtë të merë, më mirë atje, ka një jetë tjetë në vareza atje. Pa, pa, varezat e tje janë parqe. Sigurisht. Ilir, 24 orë jetë që të kam betur. A të mendoje se ke kaluar një jetë të bukur? Interesante. Dhe në këto 24 orë të fundit kam betur, Ilir Dhe Maliaj, e zëmë se të erdi Jezusi dhe e ke përbalë, një famë njëre qëfar do doje që a i të të thoshte? Ose qëfar do doje që ti të thoshe ati? A do të rinjallem? A do të rinjallem? Ta hapen drita në dio, ishte Ilir Dhe Malia e Alias Tyçi. Mesazhe shishës të thyera, të pa njësura, të pa mbaruara, nga bota shqiptare, dhe prozë, guri fundin dominos, botimi dytë.
kënga bota shqiptare e kemi bërë. E sy që i madh falenderoj jashtëmase. A? Na shkoi një. S'kem si Olaf. Our shadows will dance.